Del shpesht nga qendra? Ja. Jo. Tani un kam një kurëshën time se un dal shpesht. Edhe kisha disa ditë që mungoja, nuk dilja në qendër këtu, edhe pash nuk ndihesha mirë. S'kam lënë doktor pa shku për bër vizita, për të kontrolluar me check-up e me gjitha. Po. Edhe ke këto spitalet që ka bërë kjo qeveria jonë që i ka bërë. Hotel me 5 yje dhe hotelet që paguajnë me nga 2-300 euro shqiptarët për të bërë pushime nuk e gjejnë këtë lloj shërbimi që kanë këto spitale shqiptare. I kanë bërë gjithë këto. Dhe gjeta zgjidhin. Duhet kalohet te kjo rruga këtu. Nga cepet tjet deri këtu. Po. Mirë, fillojnë ndjesie që jam shumë energjik. Po energjik, po lëviz, energjik do jesh. Kur lëviz? Kur lëviz, pas lëvizjes. Kur lëviz te kjo, te ky perimetri këtu. Po. Ti e pilloj tjetër të zhbirlon mushkërit. Ka një lloj arome shumë mirë që ndikon edhe në procesimin e gjithë materialeve që ka në memorien dhe harddiskun e njerëzit. Po, po. Kemi çik problem me RAM-in, si nuk përpunohet në në atë kohën e duhur. Po. Por ju a kaloni shpesh te kjo rrugë? Ja, ja. Jo, kaloni rrugë tjetër. Rrugë tjetër, ne ka shoh rrugë. Pa e keni menduar një herë të tashini pak më ndryshe ku kaloni te kjo rrugë këtu? Po çfarë të shohësh më ndrysh? Çfarë të, çfarë të shohësh më? Ash tu, kaç është? Kaç është? Jeni kënaqur? Ë? Jeni kënaqur? Po, kënaqshëm jo. Po deri ku normal merje me fat. Ku shohemi ne? Po po shoh një lloj veshje me shumë stil, me klas. Me kapele, me kanatiere, me varse. Domthon ka një lloj guximi, le të themi. Me moshën, s'fal sa keni moshën, moshë vjetër, prag pensionit. Bravo, me këtë moshë keni ju. Këtë lloj stili nuk para shohim edhe tek të rinj sot. Kemi ato komplekse tona që themi, jo si do mshoj ti tjetri. Ai keni më punë, ju keni merrë me gjana kështu më, më shonë, më kështu më të qetë, më të ju me qa mereni? Po merë me punë të nërshme, punojmë, punojmë. Punë të nërshme, prapë, pyetjen që të bëra, jeni kënaqur me këto punën që... E, di shka, jetojmë, jetojmë. Për kryeministër, kemi ndu në një? Ja, se e më botë. Po që se të vindë mundësia? Po do t'je shumë e fort bësh kryeministër. Së nuk banë, nuk banë gjithë. Këta që janë të fort, këta që janë kryeministër sot, janë të fort, thonë ju? E? Janë të fort? Po t'je sa ka hypa t'i fort është e? Në Shqipërë, e ka meritu, thonë. Po qefin a ka dhe ne, për shkori, për shkët datë. Jeni knaqë me politikën shqiptare, me situatë? Absolutisht, ja fare. Fare? Pse? A bravo, që që do njësit ka shumë vedhe, që të njemi shumë mirë, jemi shumë knaqër? Pse njemi knaqër? Pse nuk jeni knaqër? Pa ka shumë, ka shumë arsye, shok, të si për shkët e gjatë shumë. Ka shumë arsye, ke përnë, me knaqër, s'ka asin njerit knaqër. Ok, më po normalisht e ai që kërkon edhe që don më shumë, normalisht është i kënaqur se kërkon tjetër kohë më mirë. Po normal. Por çfarë problemesh ka që ju nuk jeni? Probleme ka pafon, pafon ka. Po pse? Po ku? Po ga pra menaxhimi nga shteti, nga qeveria, nga njerëzit, edhe njerëzit nuk janë tamam. Edhe shteti ka bajnë, po ka që mundësia. Skeca, s'kërkon më shumë. Po me ata çfarë u bë? Me ke? Me ata. Kush e ajo? Ata që, jo ajo, ata. Ishin ata, erën ata tjerët. Po. Për të ardhur të tjerët i ikën ata. Ço u bë me ata? Pa po ku di jo, ço u bë me ata, po marr vesh me ata. A pritet të vinë më prapa po jam mërzitur. Po po s'di jo kush janë ata. Po çështë pushteti kanë thënë se është mandati i tretë që po mbyllet ky dhe ata ikën. S'po marrin vesh ku janë. Pa vështirë. Si është më mirë, të ndrohet gjella apo të hajmë po të njëjtën gjellë? Po, po, ja, është më mirë, ja. Të ndrohet gjella. Asi qeveri nuk do të kaloj mi 4 vjetë. Asë një kërëtor bashkijas, mi 4 vjetë, rëpët që në tapë. Bravo. Se 4 vjetë rinë, op, mi 4 vjetë që në tjetër, hajtë së përbabë. Po, është si puna e saj, se bluzës, sa dojë mirë tjetër. Gjde qeveri do ndrohet njërë në 4 vjetë. Do të ndrohet, sa më shpesh? Sa më shpesh, ndrohet në Itali gjithë qeveri për 20 vjetë, 30 vjetë. Ndrohet atje, ndrohet. Prova, do të bëjsh prova, gjithë jetën do të bëjsh prova. A del mirë ty këtu në rrugë me këtë mikrofonin? Pa. Mirë, thotë. Po provoj edhe një tjetër ti. Se më të mikrofona për shemb. Më bash dy mikrofona, ka bënë këtë. Ku shkon më mirë? Ky jo ky. Ecë vëm. O kshu vë. A dia ka lëkush mirë. Jo, jo, ikas, s'kam kohë. S'kam kohë se kam punë. E ke limituar. Se kam, se di pse më ka ngjesë kjo orari kësaj. Jo, po pse 12 gjithmonë? Gjithmonë. Ë? Si ka mundsi? I pëlqej këta tipa. I pëlqej. Cilë tipa? Ora 12 njëri qelë, mirë, s'ka problem fare. Respekt, respekt.